حي على الفلاح. إن الحمد لله، نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين، وبعد. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وظل الشرك والمشركين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، إنك تجعل الحزن إن شئت سهلا، وبعد. فلندرم الله نمضروا تبارك وتعالى حمد فلندرم زوت التون ديري صد كناشت مني إلى مضروا يا الله حمد فلندرم زوت التون إذا بسي شايت كناشت مني حمد فلندرم زوت التون نتجثى ستواتت نتجثى جانديت تونا gjatërijetës tonë dhe resa të vdesëm hamd zotit tonë qyshi përket lartë madhëri së ti. Pas të ebim salavat dhe selam bi Muhammed Mustafan alejhi salatu o selam dhe mbi vlëzërët e ti të me hershon pejgamertet madhët Allah dhe pasust e tyre burrave të devat shumë muslimanëve të sinqertë dhe e risat dhe të gjithatat e cilet e ndjekin rrugën e tyre edhe pasodit dhe e rinditen e gjikimit. Pastaj të ndëruar vëllëzër dhe motra musliman, edhe me te jemi në suret Anbiya, në kapitullin e pejgamberëve të madhit Allah, në të cilën ceken 16 pejgamber të Allahut, e ne i kemi cekur 5 pejgamber deri më tani: Ibrahimin alayhi salam, Lutin, Nuhin, Davudin dhe Sulejmanin alayhi salam. Dhe na vjen në radh një pejgamber i devotshëm, e ton pejgambert janë të devotshëm, një pejgamber i veçantë, e tanë pejgamber të Allahut janë të veçant dhe dalohen me diçka. Na vije i dashëri Allahut Ejubi alayhis salam. Ma konkretisht jemi në ajetin 83 dhe 84 të kësaj sureje të bekuar. Pra, pasi që madhi Allah azza wa jalla i cekë ata 5 pejgamber që i cekë më lart, e cekë në vazhdim Ejubin alayhis salam, ku edhe Ejubi, si kurse vlëzrit e ti, pejgamber të mëhershëm, edhe a ishte rab, falinderu si Allahut, edhe a ju sprovua me poplën e ti, si që sprovua në pejgamber të mëhershëm, edhe a e te i kalej kitë sprov, që shë te i kalua në pejgamber të mëhershëm të cekur me par, edhe kjo ishte sabërli edhe falinderu si njëtën ko, si kurse që ishin pejgamber të mëhershëm, falinderus dhe sabërli apo dorimtar të njëjtën kohë. Dhe këtu janë cilësit e pejgamberëve të madhë të Allah të bareke wa ta'ala. Por Ejubi alayhi salam është diçka i veçantë, qoftë që ceket këtu në surat Anbiya apo në vende tjera në Kur'an, ku do të na vijë sërish me emrin e Allahut në surat Sad, dhe më herët ka qenë apo është përmend në surët e Nisa dhe surët e Nam, katërherë i përmendur në Kur'an për kjo pejgamber i Allahut Azza wa Jall, por është i veçantë nga të tjerët, sepse Allahu i madhruar
me gjithë pozitën e madhe që e kishte ky rob i Allahut e që ishte i pejgamber i Zotit e nuk ka pozitë më të lartë, nuk ka gradë më të madhe se sa me qenë pejgamber i Allahut, pra me gjithë këtë pozitë dhe shkallë shumë të lartë që e kishte, Allahu i madhruar e zgjodhi dhe e provoi apo e sprovoi me bela dhe me sprova të një pasnjëshme të cilat mbeten shembull dhe ërnek për të për gjeneratën e ti dhe për të gjithë ata njerëz të cilët do të ndëgjojnë për Ejubin dhe tregimin e ti derin ditën e kiametit se kjo dynja nuk është tjetër vetëm se kopsht apo bashqe për të punuar këto dhe për të vjelur frytet e saja në botën tjetër kur dalemi para të madhe të Allah azze u gjel. Dhe se është bot e apo jet e sprovave, jet e fatkecive, jet e belave, me të cilë njeriu paqare duhet të kaloj në to, dhe se njeriu duhet jetë shumë i kujdesshëm, që qëfar dhe sprove, që e godet nga i madhi Allah, azze u gjel, në vetë vetën e ti, në pasurin e ti, në familjen e ti, në shëqërin e ti, e kështu më radhë, të jetë sabërli, dhe të jetë dorimtar, dhe të jetë i lidhur me të madhin Allah, azze u gjel, dhe kur mës dëshprohet nga Allahu, edhe nëse dynia ja krej, i akthejnë shpinën dhe e lojnë veton dhe e leqitin apo e braktisin. Shambull dhe ërnek i veçant jeta e Ejubit alejhi selam e të shofum në pika të shkurtra se kush është ky Ejub, ky njeri i madh dhe disa pjesë apo fragmente të jetës e ti shumë të dhëmshme, por gjithmonë jetë e lidhur shumë me Allahun azza wa jall. E lumi ai Rab, i lumi cili është i lidhur fort me Allahun te bareke wa taala në të gjitha situatat dhe në të gjitha gjendjet në për të cilat ai kalon derisa ta japë shpirtin e vet. Kan thon historiant dhe komentator të Kur'anit se Ejubi alayhi salam ishte nga Romakët, nuk ishte nga Benu Israelit, si që kemi imësuar shumë pejgamber të jenë nga Benu Israelit, por ishte nga Romakët. Ishte prej lozve të Ibrahimit dhe të Ishakot alayhi salam dhe jeton të diku në periferi të Damaskut. Ejubi alayhi salam pra rrëllte prej lozve të Ibrahimit dhe të Ishakot alayhima as-salam. Ejubit Allahu azza wa jall për pas që i kishte dhënë të mi, i kishte dhënë gradën e pejgamberve, kishte bo pejgamber e që thamë është grada më e lartë, për pas kësaj të mire të veçantë Allahu i a kishte dhënë thua se të në të mira të dënjas. Ejubi ishte njeri shumë i pasur, kishte pasuri prej të në llojeve të mundshme që ekzistën në atë zaman dhe në atë kohë. Ejubi i kishte nduartë dhe në pronën e ti. Kishte deve shumë, e dele, e lep, e tokt madhe, e pasuri sa të dush. Kishte edhe shumë fëmi, thua që kishte 7 djem dhe 7 vajza. Ishte njeri i cili u shëjante me dorë dhe me gishtë për nga jeta e lumtur dhe të mira që ja ka dhanë i madhi Allah. Por rëpët e dëvëtshëm të Allahu të zëvëgjel nuk mashtrohen asniher në pasëri dhe të mira të dënjas, por ata gjithmon janë stabile dhe të qetë, pamvarsisht a hypin lartë në këtë dënja me të mira të dënjas, apo bin poshtë dhe sprovohen shumë, ata janë stabil, janë të qetë, sepse din që shtamë më heret, se dënjaja është vetëm bashkë dhe kapshtë për të punuar këto e për t'i vjelur frytet, kur dalemi parat ma dhe t'Allah, azze o gjelë, e qka qënë peshë dënjaja krejtë dhe t'mirat e saj,
për çiftin e Ejubit dhe pejgamberët të tjerë të madhët Allah të bareke wa taala, por dynjaja qënë pesh për njerëzit e leqë të cilët janë të lidhur për dynja dhe nuk mendojnë ma shumë se dynjaja dhe kaqë, Allahu na ruajt për i tyre dhe gjendjes i tyre, e ja Rabbel Alemin. Allahu i madhruar të bareke wa taala deshi me vullnetin e vet dhe me dëshirën e vet që pas kësaj gjendje të shkelqyshme dhe shumë të mirë dhe luksoze që ja kishte dhënë robit të tij të dashur Ejubit alayhi salam, të ia ndryshoi gjendjen për 180 shkallë. Allahu e sprovoi në pasuri dhe sprovoi në familje dhe sprovoi në fëmijë, ashtu që i amori madhi Allah krejt pasurin, pasi që ishte shumë i pasur. I amori madhi Allah krejt fëmijët, pasi që kishte plot fëmijë. Dhe mbeti vetëm me gruan e ti në shtëpi dhe pa asnjë njeri dhe pa asnjë pjesë apo sasi të pasurisë që e kishte deri më tani. Sprov e madhe. Mranda një kohë shumë të shkurt, me qenë shumë i pasur, dhe tashmë i ke duar të thatë, dhe ke pas shtepin me pletërëp, dhe tashmë shtepia është zbrazë, i mori Allahu Azza wa Jall, kërejt fëmijët e ti, e ata janë rëptë madhët Allah, të bareke wa ta'ala, pra vendosi të sprevoj robin e vetë, Ejubin alayhi salam, e Allahu bën qka të dënë, e sprevën kënë dënë, jep kujdon qka të dën dhe nuk pyetet Zoti asnjëherë pse e bëre o Zoti jon, por njerëzit pyeten pse e bën dhe pse vepruan. Kish ka thënë i madhi Allah, la yusalu amma yef'al wa hum yusalun, Zoti nuk pyetet pse e sprovoi filanin dhe pse edhe atina dhe pse ja morri atij, por njerëzit janë ata të cilët pyeten. Pra Allahu deshi me sprovu e robin e vetë, e i madhi Allah tjush në ka të reguë dhe në ka informuë, pe i gamberi jonë sallallahu aleyhi wa sallem, Allahu e sprovan robët e ti të sinqer dhe të dëvat shumë, sa maj sinqer, sa maj dëvat shumë, sa ma shumë imanin e fort, sa maj lidhur me Allahun, sprovat janë me të randa, pra të arsye ka thonë a i bekuar, e shëtë nasi belaen, El Enbija o thumë me Salihun, belan, sprovën më të randë në këtë dunja, e kanë El Enbija pejgamber të Allahut, ata sprovohën më së shumëti, thumë me Salihun, pas taj rëbë të Allahut Salihun, të sinqert dhe të dëvatshëm që i afrohen afer dhe janë menihere, mas pejgamberve të madhit Allah Azza wa Jall, thumë El Emthelu fel Emthel, pas taj vjen radhazi deregje pas deregje, shkall pas shkalle, isprovan Allahu Azza wa Jall rabbet e tina, jubtela rëgjola hasebi dinihi, sprovohet njeriu simbas dinit, simbas imanit, simbas besimit, simbas lidhjes që e ka me Allahun e madhruar, fe inkane fi dinihi salabeton, zide fi belaihi, e nëse Allahu e gjenë robin e ti, se është i lidhur me Allahun fort, i jashtan Allahu sprovën. Kjo është edhe me lidhur me Allahun, Allahu jashtan hala sprovën. Kjo hala lidhët me Allahun, Allahu jashtan hala sprovën. Të bareke o tala, pra i sprovën rëpët e ti të sinqert, burrat të mdhej e burri madh Ejubi alayhi salam, dhe ata që endjekin rrugën e ti. Pra i madhi Allah azza wa jall e zgjodhi robin e vetë me sprovu, e si që thamë, sprova e Ejubit ishte e veçantë, sepse deri dje, Ejubi ishte një njeri shumë me famë, dhe një njeri shumë me autoritet, dhe një njeri që ja kishin lakmin i afërti dhe i larti, miku dhe armiku, të gjithët ja kishin lakmin, por për një kohë shumë të shkurt, të gjithë po që ditën, qëfar gjënahi bani Ejubi alayhi salam, qëfar mkati bani Ejubi alayhi salam,
që Allahu po e spravon katë shumë dhe filluan njerëzit me ju largue dhe natyra e njerëzve është e tillë kur i e dikushi të afrohen krejt kur nuk mbet është kërkushi ti kin krejt edhe gruja dhe thmija dhe vlaznia dhe mitësia dhe aranija krejt shkëputen la ilahe illallah për pas ata që e kanë për Allahun azze u gjel dhe kuptojnë se natyra e kësa i dënjaje është me usprovue dhe se njerëzit dohet me i dasht për Allah e ju për interes të dënjas. Krejt ju largun e jubit alejhi selam askush nuk i meti sepse smundja po i zgjat. Smundja po i zgjatet, me vite po i zgjatet smundja dhe kjo nuk pëshërohet dhe nuk e ka dërt fare që nuk pëshërohet, po e bën sabër gjithmonë të nasitatat dhe gjendjet e ti edhe kur ja morri Zoti pasurin edhe kur ja morri Allahu fëmit dhe familjen por edhe pasi që i Zoti smundjen trupin e ti sa që nuk i mbeti as një gjymtyr e trupit të ti e shëndosh si që kanë thanë ulemaja komentator të Koranit dhe historianet për pas zemrës të ti dhe gjuhës të ti me të cilën e kujtan të madhin Allah Allah, i bën dhikër të madhit Allah, e falinderan të madhin Allah, natën dhe ditën dhe bën sabër, qysh është mësë mirë ti dhe qysh meritan me bo një rabi devat shumë i Allahut, më mirë se çdo kush tjetër, po bën sabër e jubi alejhi selam, sepse e kuptoj se Allahu e ka zgjedhur me sprëvue robin e ti. Po ja të tjertë, nuk po e don, po ikin prej tina, po gërditen prej tina, dhe gradualisht jo vetëm që e leqeten, por e morën të dashërin e Allahut dhe e hodhen jashta qytetit, apo e përzunën jashta qytetit dhe e hodhen në vendin ku hodhen beturinat e qytetit, Allahu ju ndëroft, elan atje të dashërin e Allahut, askush nuk po e viziton, askush nga ai kryt nuk po e kthen, askush nuk po e ka dertin e tina, mbeti i vetun pa asnjëri të gjallë për pas gruas së ti të devotshme dhe të sinqertë. Grua të sinqertë dhe grua burrorore e cila edhe kjo meritoj të jetë në grupin e atyre që i spravon i madhi Allah e që e cekum hadithën lartë përmendur se Allahu i spravon rapët e ti si mbas imanit dhe dinit fort që e kanë dhe kjo kishte din shumë të fort kishte iman shumë të fort nga se rrëdhte prej një familje jetë i pejgamberëve të madhit Allah e që thuhet se emri saj ishte Rahmetja bija e Afraimit birit të Jusufit alejhis selam, pra e kishte gjyshë Jusufin alejhis selam, familje pejgamberëve të madhit Allah azze u gjel, e thuhet se emri saj ishte Leja e bija e Jakubit alejhis selam, e thuhet se ishte emri saj Mensa e bija e Jusufit alejhis selam, se do që tjetë e bija Jusufit, e bija Jakubit, qëfar do të kjetë emrin, ajo grua ishte dëvëtshme dhe sinqert edhe ajo kuptoj se Allahu po e spravon robin e vet dhe krahas ti po e spravon edhe këto sepse edhe kësaj ju dëgj zemra se ja mori Allahu pasurin se ja mori Allahu evlad ja mori Allahu krejt fëmin e gruja është më endishme se sa burri gruja është më edëpt se sa burri natërisht por boni sabër shumë dhe kur njëherë nuk o mërzit kja e bekuar, kur nuk ju nda burrit të saj, e ja kujtën të maheret burrit mira që i ka pas, kur e kanë i fort dhe i shëndosh, dhe tash thënë të do të mja këthyje burrit ato të mira, sepse këtë tash ka nevoj për mu, dhe i shërben të qysh është mësi miri, i vetëmi person që nuk ju da kur e jubit alejhis selam, por kjo gru meritej të përmendet në Kur'an, dhe meritej të jetë shembul dhe ernek, për të gjitha gjeneratat,
derin ditën e kiametit se si duhet me qenë një grua e devotshme dhe e sinqert se si duhet me qenë një grua sabërlike dhe durimtare se si duhet me qenë një grua e përkushtuar dhe që respekton burrin e saj në çfarë do situatë të qoftë përderisa ai është në rrugën e të madhe të Allah azza wa jall e ne më së shumti kemi nevojë për gratë të tilla në këtë zaman dhe në këtë kohë ku gratë janë rebeluar shumica e tyre në emër të një emancipimi dhe në emër të një të drejtë barazie gjinore nga kjo demokraci e cila na shkretoj dhe e cila shtëpia tona gati se na i shkatrëj dhe burrat janë nënçmuar dhe burrat tashmë janë të përsekutuar dhe burra voshkelen të drejtat e gratë ngritën lartë dhe ku me gjithë asë gruje si kurse gruja e Ejubit alayhis salam wala hawla wala quwata illa billah por jemi në një zaman shumë të lig Allahu i drejtoft dhe i udhëzoft gratë tona dhe gratë e tan muslimanëve ja rabbel alamin pra kthehemi te kjo grua e devotshme dhe e sinqert e cila shumë u përkujdeste për burrin e saj por sa më kujdes për burrën e saj, një ditë dhe një muaj, një javë dhe një vit, smundja po i zgjatë robit Zotit, thuhet se Jubi alayhis salam, qëndroi i shtrirë, sa që dhe mishi po i bjen, i mbeten eshtrat i Jubit alayhis salam, smundje e madhe i ka quajtur Allahu azza wa jall, dhe thamë vetëm gojën e ka të shëndosh, edhe zemrën, thuhet se 7 vjet, thuhet 13 vjet, thuhet 18 vjet, ky i bekuar qëndroi i smuar në atë gjendje të rand, por gjithmonë po e falenderon të madhin Allah azza wa jall. E një herë gruja po i thot, o Ejub, sikur se ta kishe lutur Allahun azza wa jall, me të shëruaj madhi Allah. Kje po e din se Jubit Allahu doan nuk ja këthen mrapa. Po e din mirë, boni dhe boni sabër me vjetë e me vjetë, nuk e ka leh, e ka vështirë. Radi Allahu anha, Allahu qofti knaqër me te, ja Rabbel Alimin. Dhe po e thëte Jubit Aleyhis Salam, sikur se të kështë lutur Allahu nazë vë gjelë, me të shëruaj madhi Allah, e Jubit po e thëtë, oj gruja jam, unë vjen marrë prej Allahu tazë vë gjelë, 70 vjetë kam najtë shëndosh, 70 vjetë Allahum ka ndëru me të mirat e ti, a nuk është marë për një rëbë të dëvët shumë, të Allahut me bësaber, 70 vjetë tjera, la ilahe illallah, natërësh gruja o mërzit shumë, por e pasë e burë i saj, është i vendosur me bësaber, deri sa të vjenë, ka derit madhët Allah azze o gjelë, e nuk e dim kur vjen dhe si vjen ai kader, e mërë robin e vetë krej, apo e shëran robin e ti të bareke o t'ala. Po vazhdon gruja me përkujdes nda i burit, kja me përkujdes ku me marat dinar, ku me marat ushqim, që me ushqyje robin e Allahut, burin e saj dhe po detyrohet kje e bekuar me dal dhe me punue, shërbetore në për familjet, aristokratë në për familjet e pasura, për një kafshat buk, për veti dhe për burin e saj, po punon dhe po punon, e her po gjen pun, e her nuk po gjen pun, por për derë sa ju zgjatë smundja shumë dhe njerëzit filluan me uritu e shumë, prej Jubit alayhis salam, filluan edhe më friksu dhe mës me marë në pun, mës me i gjetë pun, mës me fut në për shtepijat e tyre me punu, nga friga se mos pia për cjell smundjen që ka burri i saj, mos pa ju ngjitet smundja e Jubit këtyre njerëzve të shëndosh ka, andaj edhe po e përzojnë dhe nuk po e lojnë të shtëpia e ti e tyre. Dhe kje shkret gru po mërzitet shumë, dhe një ditë e ngrata o sëll dhe o sëll dhe o sëll, dhe nuk gjeti kërkon punë, nuk gjeti kërkon një kafshat buk për me marë për veti dhe për burin e saj dhe nuk qysh më këthyje të shtëpia, aje shpi nuk ka
por qysh më kthyën pru, apo në atë vendin atje ku e kanë hudhur robin e Zotit, burrin e saj, qysh më kthy me dur thap, o kujtu dhe o kujtue, dhe po i thët një vajze të një aristokratit, të një të pasëri, apo unë kam flakt shumë të mira dhe të gjata, ata shes njanin bistek, njanin gërshetimin, e u mab diçka me hunger, dhe ajo pajton, e ja mërthët po, e pre njanin gërshet, njanin bistek, e ja jep bijes të ati zëtnis, dhe ajo i jep ushqim të mirë, e pakun si shumë, dhe e merë ata ushqim, dhe vjen të Ejubi alejhis salam, dhe Ejubi që ditet, nuk është kjo ushqim i zakon shumë, te dhe ma heret ke punu, por, që shto nuk të kanë pagu, të regam ku e morë këta ushqim. Tha puno ati njerë si zakonisht, por kësaj radhe gjeta punë më mirë dhe më pagojten më mirë. Dëshaj a i bekuar, por nuk e zgjati më shumë. E la me kaqë, të nesër me ndoli prapë, me punu, me lypë punë, por nuk gjenë, dhe masë që o dëshpëru se po gjenë punë, ju drejtuat njëjtë të izvajzë, dhe i tha ta shes bistekon gërshetën tjetër, dëvyn tyje me bollojna ku dionë në shtepin tana atje, se pasoni ka qohën pesh, e më mëdhan diçka me hongër, edhe pranoj e ja mori gërshetën dhe i dha me hongër diçka. I dha është qëmë të mirë se kurse ditën e kaluar ditën e djeshme, dhe ja soli e jubit alejhis selam. Kësa e radhe e jubi i boni be, wallahi nuk kam me fut ngoj, pa më të rëgua se ku e morë. Kore pase, nuk për hanë burri buken, e hjeki shamin aje e bekuar që ishte në lutë, dhe kore pa e jubi alejhi selam, se gruja është qelë. Atëherë e thirë Allahun e madhruar, tjush Allahu po në thëtë neve këtu në surët e mbija, o Ejube idhna dhe rabbehu, dhe kujtajet jo Muhammed, sallallahu aleyhi wa sallam, Ejubin aleyhi sallam. Kërë i drejtu Allahu të su e gjellë, pëllut Allahu. O Ejube idhna dhe rabbehu, anni meseni e dhur, o antë erhamur rahmin. Kujto o Muhammed, kujto e atë burë të madhë, po kujto në dhe jo mësliman mas pejgamberit, sepse kë Koran po zbret, dhe po shënohet, dhe po ruhet, dhe po ledzohet, dhe po mësohet derin kiamet. Kujto në atë burë të madhë, se si e sprave i madhi Allah, idhna dhe rabbehu, kër i drejtu Allahot, Zotit të ti, o Zotit jam, mua, ka godit bela e marë, bela të më dha, Zotit jam, më kam kaplu mu, dhe ti je arhamur rahimin, ti je maj mshirshmi, i krejt mshirshme. Nuk për i drejtu, he drejt për se drejti, o Zot shara, o Zot largama kitë bela, por, për e përshkru në gjendjen e vetë. Unë jam ispërvuar, kam bela. E ti, më i mëshirëshmi, pra gjendja jam, o Zotë jam, kërkan rahmet dhe mëshirë. E prej kujna lipu në mëshirë, për pas prej te, sepse ti e më i mëshirëshmi, i talë të mëshirëshmeve tjerë. Dhe Allahu, ju përgjith të bareke o të ahle. Ju përgjith. Thuhet, para se më shku të përgjigja Zotit, se dë shok vlëzër ishin ata, dë vetëmi që ata ishin me të jubit a lejhis selam, të cilët duke këshin leqit e jubit. Tjertë krejt dënja e këshin leqit. Ata dë jo, e dënin shumë e jubit.
E dënin, por e dënin ditë 2 e 3 e një javë një muj, por me vjet. Dhe dikur njani prej tyre, për thë tjetërit, wallahi që nuk ka tjetër pas ti. Që ke jubi, ka bëndë një mkatë madhë, se sështë e mundur, Allahu mja që të në këtu bela, e mja marë të në të të mira që i ka pasë, dhe ka gjatë me zgjatë, ka shumë ke bela, vetë si rezultat i ndon një mkatit madhë që ka bëhë. Për thët një një tjetërit, por këtë që e ndëgjaj vlaun e vetë, nuk mujti me majtë, dhe mas të ditë, mas një kohë, shkajt e jubi alejhi selam, jo me prek, as mja frungat, po për islartit. Dhe për thët të jubi, ti ke bo diqka shumë, ti ke bo një mkatë madhë, që Allahut ka sëpërëvu ka të shumë. E këj bekuar, të arrua me cek në fillim, me gjithë pasurin e madhë që e kishte, ishte i njohur për gjëmërlok, për bujarin, u për kujdeste ndaj jetimave, ndaj fukarave, ndaj dvejave, i dënte dhe respektante mësafir të shumë, cilësit për i gamerve jënë këtu, edhe të mëslimane që njëgë rrugën e për i gamerve, dhe tash për përgjigje këtina e jubi a.s. me pëthët, nuk e di, por wallahi di me të thonë diqka, se më ka ndodhë një jetën time me bujt, me flajt, me kalu një natë, e që e kam ditë që dikush është i undë, e unë me flajt i njitë kur për jetë. Asë nuk e di, që ka ndodhë ndë një natë, unë e mi pas dy tesha, e dikush më do një fukara, mas me pas që ka me vesh. Por, këtu ja e ligjet madhët Allah, të bareke vë të ala. Një herë gruja dhe të shku të punu, të lypu, i del shejtani malkuar për para, në formë të një njeri ju si mjek, si këshiltar, si dresha, i dresha, i blisi. Dhe e thëtë grus të vetë, ti jetë të hjek shumë, shumë jetë të hjek. Dhe shti ke ndëruat burë, dhe shti për banë sabër, por me gjithate, unë e kam një ilaqë për burën tënë. Thuj burën tënë, dhe ta mërë, dhe ta bën një kurban për një idhur në statuj, qofte dhe sa miza, kam e usheru, e në rata gruja, në qefë se mësë për i del ilaqë, nuk me ndën më largë, ashtë shirkë jë puna për i shejtanit, për i Allahot, nuk me ndën, por mësë për i del ilaqë, dhe kur vjen të jubi, thëto e jubi, e takoha një njeri cilin pyti për halin tëm, për dertin tëm, dhe më tha kështu dhe pra. Tha, atë pas ka ardhi blisi malkuar edhe tyja. La ilahe illallah. Iblisi malkuar i mashtron në rëpt e dëpt, por jo edhe e jubin aleyhis salam. Dhe ata që njekin rrugën e jubit aleyhis salam. Jo, edhe ty shejtanit pas ka bo për vetja, ata i bo një krejt për veti, dhe ty në fund pas ka bo për veti, i tha, wallahi nëse shërohem dë njëherë, 107 komit i dhamë. Por Allahu nuk e la, të dashërin e ti me rehë gru në vetë kura jo shëru, sepse ka bo shumë miraja, ka bo sabër shumë. E Allahu e cikë në surët Sad që na vjen neve ma vanë, وخذ بيدك دغثا فاضرب به ولا تحنث ما سي شري ماضي الله بتيم دت مچون وند کا بوبي الله يفا يوم رغرون تان ميچن شتاق بو كوش کا بو صبر سي ايا پور مر نيتشن فيت باريت باري اوسه نيتشن فيت كاشتس ادا اش باري dhe bëni ndorë dhe hinja me tu. E që o bëjnë në vend,
por ju me lëndu gruën, sepse grueve qantë. E këthemi të doja e tina, që e boni kë i bekuar, pra Allahu Azza wa Jall për thët pejgamberit alejhi salatu wa salam, për kujto robin e Allahot e jubin, kur tha o zët, mua me ka goditur bela, dhe ti e me i më shërshmi, i të gjithë më shërshmeve, feste gjebëna lehu, wa keshefna ma bihi min dhër, dhe ne pëthët Allah me momentin që ju drejtu të madhët Allah, dhe po e lutë Allahun, ju përgjigj Allahu, e kush është ai që përgjigjet për post madhët Allah, kush është ai që përgjigjet në vajtarit, njeri ju të korën siklet, njeri ju të korën zër, njeri ju të korën hal për post madhët Allah, që shka thonë Allahu Azza wa Jall, emme ju gjibu lë muttarë i dha deahu e këshifusu e ilahun me Allah kalilën ma të dhekërun. A ka kushi përgjigjet njeri ju të korën siklet për post madhët Allah, i përgjigjet dhe ja largon atë vështërsi që ka për post madhët Allah, por ju njerëz pak po e përkujton një këtë. Pra Allah ju përgjegjë robit të ti, feste gjebëna lehu, ju përgjigjim doa së ti, fe keshefna ma bihimin durrin, dhe ja pëzullum atë durrë, durrë është bela, është sprovë, është e ligë, që ka goditur në trupin e tina, la ilahe illallah. E sharaj i madhi Allah azze u gjelë, ndërsa në suret sadë e cekë dhe mënyren se si e sharaj Allahu. Urqut birijlike, hadha mugteselun, mugteselun baridun wa sharab. Ejubi alaihi salam, për deri thuhet, njëher gruja vet vente, ponante, kuponante, vente e ushqente, e qitë Allah ndëru për nevoj burën e saj, o këthente dhe prap dilte me punu, por një dit o vënu e gruja, o vënu, kë pat nevoj me shkue, nevoj me bënë, me dal jashtë, dhe o vënu e, dhe o mërzit, nuk o gruja, nuk është, dhe Allahu azzëve, atërë lutë e lutë e Allahun, këtë doa, e Allahu i tha, më shaj pak me kam tukës, orë këtë bërëgjlike, veç pak tukës, se bepin me marë, më shaj muses me shkëp detit, deti ka mujtë me uqelë, pa e ra me shkëp, se bepin me marë, se dini jo nështë din i mbështetjes të vëkullit në Allahun, dhe i se bepeve, dhe i se bepeve, në këtë dinit dërveshve, veç me mshelë syte me imaginu, më tarë qabja për parasyve, këto e se me flituru me shkun qabja. A e dini prallave, në këtë din i vërtit. Dini Allahut, është dini të vëkull mështetje në Allahut, dhe dini se bepeve. Urqut birijlike, mshaj pak me thamër me kam tokës. Urqut birijlike, la ilahe illallah, dhe del një krua, shpërthën me emrën atë Allahu të zëvëgjel, hadha më këtë selon, me këta uj më ula, baridun vë sharab, me pi, më ula dhe me pi, dhe i ka lëj krejt ato smundje, varë, plakë, që i kishte, i ka luan. Dhe u që, dhe gruja e erdhe, se shte vanu, kërë erdhi gruja, ku njeri sështë. Më falti me bënë halal, mëse pe që të një pejgamber të zotit këtë dikone, kush ma mura, mërën qeta, shtas të jegra, kush ma hangëra. Tha, unë jam qaj, hajgare më zba, kalëzëm ku me qaj, unë jam qaj. Unë jam e jubi, aleyhi salam, la ilahe illallah. E sharaj madhi Allah, të barek e otë, aja është Allah. E sharaj, dhe jo vetëm që e sharaj, por për thëtë Allahu azze u gjelë, wa atejnahu ahlehu, dhe ja dham atina familjen e ti, wa mithlehum ma'ahum, edhe po atë sa kishte, i dham pra familje, rahmeten minna, rahmet për neve, rahmeti Allahut nuk ka fund, i ja dham ati familjen. Ka thonë Abdullah ibn Abasi, i arin gjallën fëmijët e tina. Kanë thonë në lemajët të tjirë, jo i arin gjallën,
Por i tha Allahu, apo don me të rinjall, apo po don ata me qunë gjenet se atje kemi quna. E mirujt atje në gjenet, e ty me ta dhonë se vapin e malë tyne, këtu që ke bësabër ndaj tyre, por tash në vend tyne, me të qunë dëtirë, sot që ke pas ata femi, tha po zoti jem, ata le të rinjenet bëllë njërin atje, e mu me jep dëtirë këtu, dhe Allahu i dhe Allahu dëthmitirë, sot që kishte pas. Dhe dhe Allahu pasuni prapë, rahmetën minna, rahmet prej neve, rahmeti Allahu, ta ka fund, nuk ka fund rahmetit madhët Allah, o dhikra, por edhe është për kujtim, o dhikra lil abidin për ata adhurusi adhurojt madhën Allah, si shtash me heret për kujtim, tërgimive qanë, me a për kujtu e rabve të Allahut, se nuk është cilësi e besimtarit me o dëshkruhe pej rahmetit Allahot la ilaha illallah për atarësia rahmetit dëshprimin dhe rahmetit Allahot është prej mkateve, gjënaheve ma të mëdha Allahu na forcoftë në din ja rabbel alemin Allahu qoftë i knaqër me neve sa ti jemi në këtë dynja e qoftë i knaqër me neve ditën që kemi me dalë për i kësaj dynjaje e qoftë i knaqër me ne ditën që kemi me dalë për atë madhët Allah të bareke o ta'ala Allahu mos na sprovoft me qasmujna me bajt ja rabbel alemin por nëse dënë ma na sprovuj madhi Allah ne qoftë sabrin edhe durimin dhe razin edhe knaqësin me pajtue me kaderin e të madhët Allah e me u knaqë مع الله عز وجل اللهم آمين اللهم آمين زوت الدين مسميري والحمد لله رب العالمين والله تعالى علم وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته رئيسي استوديو برودكسيوني كرنريا نبرشتين الله أكبر فوقك Thank you.